Policia e Fierit ka vënë në pranga një 61 vjeçar në Levan pasi janë gjetur 3 pistoleta dhe një armë gjahu të fshehura në oborin e banesës së tij. Mësohet se në pranga është vënë shtetasi VM, ndërkohë policia i ka dërguar armët për ekspertizë me qëllim verifikimin nëse janë përdorur ose jo për ngjarje kriminale.